أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش مت مشروسد فلنريم تدخل بدم الله فجبيات باشر بكيم الله qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në dersin e fundit që patëm, folëm pak rreth edukatës dhe mirësjelljes që duhet ketë besimtari kur viziton një të smur, dhe jam rregulla norma të cilat duhet në mundu me ju përmbajt atyre. Vlezën të dashën, në një hadith të madh i dashmion sallallahu alaihi wasallam, në tregon dhe në përshkruan mënyrën se si afrohen me laike e Allahut subhanahu wa ta'ala të krobi në momentet kur ai është duke vdekur. Në momentet kur ai është duke vdekur, janë gjëra të cilat ne në jetën tonë të përditshme nuk shohim gjë. Mirë po, kur afrojmë këto momente, atëherë i hiqet perdja robit dhe shikon atë çka nuk e ka pas parë më përpara. Nështë ne e shikojmë robin duke heqë siklet, mirë po, as nuk e njim dhe as nuk kemi mundësi që ne ta gjemë se qëfar është duke pa ajtë në këto momente. Kur jo afru vdekja, njërit për sahabëve të ndhej, Amr ibn al-As, radiallahu ta'ala an, i thot djali dhe, o bab thot, shpesh herë na ke pas thonë, që si ka mundësi që robit i vjen vdekja dhe është, dhe më thonë, e ka logikën e dhe, dhe nuk e përshkrun atë, pra ndaj nga e përshkrun qërë ditë. Thot, e mërbirë thot, vdekja është një diçka më e modhe se sa të përshkruhet. Por se, po të them diçka prej saj, prej ndjenjeve që ndjente në ato momente. Thot, wallahi thot, o birë thot, më njën vetja si kur mbi supet e nia, po mbaj, është një varmal në Arabinë Saudite, afër Jemenit, janë samalet larta, quat Tihame. Ati është edhe në verë, ati është top, nga që janë lartësi, janë malet larta. Thot, si kur i kam këto male mbi supet, si kur i kam këto male mbi supet. Dhe thot, më ngjan vetja sikur jam duke marr frymëmarrje, duke marr frymë nga ajo vrimë e qiponës. Më ngjan vetja sikur jam duke marr frymë nga vrimë e qiponës. Thot, dhe më ngjan sikur mrena në trupin tim kam ato rrodhe. Do thon sikur e kam të përhapme në trupin tim dhe del shpirti sikur më tërheq ata rrodhën nga ishin. Dhe thot, dhe gjithashtu o birë në gjavetja sikur qeli është duke u palos me tokën dhe unë jam i distyne. Do më thonë, si një peshë madhe po zbret, bikra harori tim dhe po mështyp, aq vështjersi dhe aq siklet po ninte në ato momente. Vlezën të dashën, një ditë për ditë është i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, ishte në gjenazën e një robi, e një sahabiu prej ensarve. Thot, sahabiu në ruh, El Baraj ibn Azib, radi Allahu ta'ala an, kharajna ma nëbi sallallahu aleyhi wa sallam fi gjenazët i rajulli min el ensar, fëntëhejna ila el qabri wa lemma julhad, fëgjelëse Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam, fëgjelëse na hawlehu, wa kanë ala uusin e tajin. Thot, për sahabiu, një ditë për ditë është dole me profetin sallallahu aleyhi wasallam për të shëqëru gjenazën e një burri prej ensarve, dhe akoma nuk ishte fut në varë, akoma nuk ishte varos. U
pas e qartë dhe po rrishim në një heshtje të madhe sikur kishim mbi kokat tona zogj dhe nuk po boshim lëvizje, aq qetësi ishte sa që edhe Zoti u kutrente po të ishte në kokat tona. Dhe thot o fjeti i rrudun jem kutu fil ardi farafa rafsa mu akare istaidhu billahi min adabil kabri me rrëtejni au thelah. Kishtë ndorë profetit sallallahu aleyhi wa sallam një shok dhe po gërmon të në tokë dhe thot i dashmior sallallahu aleyhi wa sallam kërkoj një mbrojtja Allahu subhanahu wa ta'ala prej dënimit të varrit dhe përsëri këtë fjalë dy ose tre herë. Thumma qala inna al-'abda al-mu'min idha kana fi intiqa'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi malaikatu min as-sama'i biydhu al-wujuh ka'anna wujuhuhum shams ma'hum kafanun min akfali al-jannah. Pastaj thot i dashmiun sallallahu alayhi wa sallam ati robi besimtar në ato momente kur është duke u largu prej dynjaje dhe duke u afru për në akiret, për shku në akiret, zbresin me laike e Allahu subhanahu wa ta'ala të bardh sikur ndriqen si puna e diellit dhe kanë në dorë me vete kefin prej kefina dhe gjennetit përhur, prej përhurave të gjenetit. Hatta je gjithu ma'u me dhe nësot, dhe isa të ulem, ajsa shikon syu robit në këtë lartësi, dhe thot, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, thumme je gjithu melekul mevti alaihi salam, hatta je gjithu një sa'in dhe rapsi, fe je kulu e jetu her nëfsu të tajjime, u hruqi i da më gëfiratin min Allahi wa idhvan. Pastaj zbret me leku i vdekjes alayhi salam dhe i qëndron ati të këm, të koka dhe thot o shpirt i mirë dil tek mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala, dil për tek mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala dhe sa model shpirti nuk e lejnë me laiket në dorën e engjëllit vdekjes por se e marrin shpejt e shpejt dhe e qefinosin ma qefini që e kanë morë për gjendetin. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala alledhina të të wafahumul melaiket të tajjibin jakuluna selamun alejkum udhullul gjennet bima kuntum ta'melun. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala ata të cilët vdesin duke qenë të mirë që a morën shpirtin me lajket duke qenë njerëz të mirë thot, u thonë atyre mysht e për ju paqe hynin gjëmet për atë me atë të cilën ju keni punu me atë të cilën ju e fitut mëshirën e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala ja ejetuhem nëfsul mutmainne irgjiri ila rabbi kira فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. O ti shpirt që i qetsu në ato momente ja i qetson Allahu subhanahu wa ta'ala shpirtin robit të ti irgji'i ila rabbik ktheu tek zoti jot radhia madhia e knaqur, e knaqur me caktimin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka knaqur Allahu subhanahu wa ta'ala kështir dhe është i knaqur për ti dhe të dhulli fi ibadi dhe dhulli gjenneti bohni për robë dhe të mi dhe futuni në gjennet dhe thodë Allahu subhanahu wa ta'ala inë në ledina kalu rabbun Allah ata të cilë të thanë zotë ju në është Allahu subhanahu wa ta'ala thumë së kamu dhe ju përbajtën rrugës së drejtë dhe të nëzëru alejhimu lë melaiket u alla të khafu u alla të ahzenu u zbresin atyre me lajket ku në të momente që robi ka nevoj mësë shumë ti alla të khafu u alla të ahzenu mësë kini frytë për atër që ka do të gjeni
Ora ka hzenu dhe mos u boni pishmon për atë që po neni. Mos u boni pishmon për dynjën. Edhe mos ki frytëse për atë që do të gjesh. Ua e bëshiru bil gjenne dhe përgëzoni për gjennetin. I përgëzoni Allah subhanahu wa ta'ala ata njerëz mirë, ata njerëz besimtar në këto momente të cila ka mësë shumë ti nevoj robi për Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe në vazhdim të hadithin fëtëf rrgjën të zilu kema të zilu këtëratu min fiki seka dhe dhe shpirti ashtu si kurse rjet dhe ujti nga brokja. Rjef, dhe le, dikush e thonë po ka rase që robi, i del shpirti me siklet. E dalja shpirtit me siklet lezën nuk është shenjë e keqe për herë. Edhe asë vdekja e mirë e le, ta të fakt kër i thotë po dhim, nuk është për herë shenjë e mirë. Se në është ta, robi ka siklete në ato momente kër i del shpirti, mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala, ja bon pastrim i robi. A nuk ka qeni dashmion sallallahu alaihi wasallam që në momentet e fundit të agonisë vdekjes kishte një siklet madh i cili nuk mund të barazohet me sikletin e asnjërit prej bijve të Ademit. Pra nuk është dëshmi, se në është mund ta gjesh edhe pa besimtarin që des lehtë fare, pa linje, pa siklet, pa sinqon. Ose do të thotë që ai ka qenë robi mirë, edhe ti mbjeli ti laj haqët ditën e kiametit, pra nuk është dëshmi lehtë. Në qovë se robi, besitari, vdes, lehqët, është mjërësi për mjërësime të Allahu subhanahu wa ta'ala. E në qovë të se, heqë siklet, dhije se është pastri për Allahu subhanahu wa ta'ala. është duke pastru Allahu subhanahu wa ta'ala gjunahën, ose është duke e ngrejnë ati gradën. Pasaj këto me lajke nuk e lejnë këtë shpirt në dorën e engjëllit vdekjes, forse e marrin shpejt e shpejt shpirtin e ti, e këti robi besimtar, dhe e qefinosin ma të qefin, të cilin e kanë marrë nga xhenetin, dhe ngrihen për qjellë. Feja sa adhune biha, fela e murrune, ala mene i minë në lajke illa kalu ma hadhe ruhe të tëjjive, gjitën me këtë shpirt në qjellë, dhe nuk kalojnë pra një grumbulli me lajkesh vetëm se thonë kush është ky shpirt i mirë, kush është ky shpirt i mirë, i thonë me lajket këto që e kanë marrë këtë shpirt duke ngrejt i qjellë, kjo shpirt i filanit, mirë i filanit me emrat më të mirë që është shpirt në dynja. Pra ne vlezën është e mira me ja përzjet emrin fëmive, se dhe këto emra do të lirën edhe në gjendet. Pra vej fëmis një emër që të ketë një kuptim të mirë. Hata jenë të hubiha ila se majtë dunja fe jesë të tihruna fe juftahu lahum fe ju shëjërhiruhu min kulli se majtë mu kabrakuha ila se majtë në i teliha. Dhe kur arri në dyrë të qëllit të dynjas dhe kërdoj të qëllit të dyrët të hapën dyrët e qëllit, i hapën të dyrë dhe e shëqërojnë këtë shpirë të mirë. Njerëzit, ato me lajket më të mirë, deri sa të arrinë këtë qëllit tjetër, deri sa të arrinë në qëllit, e shtatë. Fejëkullu Allahu Azze ve Gjellë, u këtubu kitabë abdi fi iliyin, u a'i duhu fil ardi, fe inni minha khalak të mund, wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Derisa urdhëron Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i shkruhet puna robit atje lart dhe urdhëron që të kthehet në dynjë, të kthehet në tokë, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala prej kësaj toke na ka kriju këtu na kthen dhe prej saj do të na nxjerrë përsëri ditën e kiametit. Mas i kthehet dhe zë të dashon shpirti në trupin e njeriu, është një moment i vështirë pak. Vinë dy me lajke,
Dy, dhe në disa hadithet e tjerë i ka përshku profeti sallallahu alaihi wasallam e zërëkan me sy boqen. Çdo kushi mund ta përfituroj, dhe më thonë se si në qofë se në një arsir të qofi diçka që rezonon, diçka e frukshme dhe aty nuk ka të suplik, aty s'ka të fort në ato momente. Aty i fort krahët e ngrota, i ka i që ka punë të mira sa më shumë, jo ai që ka të ref, s'ka aty. Krahët e ngrota i ke vetëm në qofë se ke po punë të mira, po s'ka dhe po punë të mira, Zot në rujë arabi. Pra, vinë të dy me lajke dhe njëri ke komët, njëri ke koka. Dhe thot, profeti sallallahu alaihi wasallam, mbasi e ngrejnë këtë dhe e pyesin, me në rëmë bukë, kush është zotë jotë? Pytja parë, me aty gjithë të ashtin, kush është zotë jotë? Gjithë për gjithë jam majtojës, Allahu subhanahu wa ta'ala. Eko, prejtë sa atje nuk është ma që kolajtë. Robi, kur ka frytë, kur trenet, e në emrin e ti haron. Kur trenesh, e në emrin të haron. Gjithë ditë në duke thonë, Abdullah, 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 si ke emrin Abdullah. Mirë po, kur trenet të robi për i moment, e në emrin e ti haron. Pra nuk është e lirë. Puna është më u përgatit me thonë përgjigje atje, se tu e japin gjithë. Tu e dhe Nikolaj Fari, da, ila hajtëllah, Muhammadur Rasulullah. Mirë po, kur trenet robi dhe kur shtangët, në ato momente që është duke dalë shpirti, a e thotë do të këtë fjallë të modhe? Në ato momente që është janë momente decizive, a ka mundësi robi me përgjithë të në pytjeve? Pra duhet të refletu dhe e zëmë të dashëm. Duhet që robi me meditu dhe në përgatit, mirë po kemi një mirësht dhe prea Allah, subhanahu wa ta'ala, në thebjit Allah, ullerina amenu bil qawli thabiti fil hajati dunja o fil akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala me madhështinëve i forcon besimtarët në të momente. Aty ku këti nevoj, Allah subhanahu wa ta'ala forcon, ta forcon zemrën. Dhe aje përgjitje, mën rabbu, kush është zotirat? Rabbi Allah. Përgjigjet robi, sepse ka fërcu Allah subhanahu wa ta'ala në këto momente të vështira, dhe thot, Zoti im është Allahu. Fejëkull, ma dinu, kush është feja jote? Fejëkull, dini e islam, feja ime është islami. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, wa men yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Dhe ai cili kërkon ose pranon një fe tjetër përveç islamit, nuk do të pranohet kjo prej tij. Ai cili nuk ka dëshmuar se i Zoti vetëm i pashoq, i cili meriton ti përkushtohet robi me adhurim, është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe se Muhammedi alaihi salam është rob dhe i dërguar i tij. A i cili nuk e pranon këtë fjallë, nuk dhe i pranohet. A si gjo tjetër, leju u bërënit, nuk dhe të pranohet prej ti, a si rrugë tjetër përveç islamit. Feja kulamin e huma hadha rëgjën e lëdi kujtë e fikum, feja kul hua Rasulullah, sallallahu aleyhi wa sallam. Kush është dërgumë të kju, pëtja trejtë, thot, aja është i dërgumi Allahu, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Feja kulani në hua ma ilmu, feja kul karatu kitab Allahi, fa amantu bi, wa sadaq. Të thot, kam lezu librin Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kam besu në dhe, fe yunadi munadi min as-sama, ان صدق عبدي فافرشوه من الجنه والبسوه من الجنه وافتحوا له بابا الى الجنه ذلين زكا جيلي كتي ثوها
shtrojeni, bojeni shtrojen e ti shtrojë xhenetin, dhe vishëni me rrobat e xhenetit, dhe hapini atij në një derë për xhenet. Mirësi, fillon mirësia e robit, qysh në këto momente. Dhe sikur se thotë dashni on sallallahu alaihi wasallam, men mata faqad qamat qiyamatu, ai cili bes është bo për të kiameti. E lusim Allahu subhanahu wa taala që vdekja mos ta gjej vetëm se duke qenë musliman. E lusim Allahu subhanahu wa taala që mos na gjej vdekja vetëm se në një punë të hajrit. E lusim Allahu subhanahu wa taala që të na falin edhe gjunahet. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i grejë gratë tonë. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'na japi neve rizqun halal, na largoj neve dhe gjithë muslimanve çdo siklet. Elusim Allahu që kështu sikur se jemi t'na bashkojnë në xhenetet e larta. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i fali, t'i mëshiroj gjithë muslimanët dhe تيروي أتا كدبو يام وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم